Ky segment u mundësua pjesërisht nga Sunny Shores Travel. Për bileta aerore drejt vendlindjes dhe çdo drejtim tjetër, telefononi Sami Ademin. Miqtë e pasqyrës shqiptare të ngjatjeta. Sot në emision kemi disa të ftuar të një profili të veçantë. I pari është im zot Rok Mirdita, kryepeshkopi i Tiranës dhe Durrësit. Gjatë bisedës me të do të njiheni me përgatitjet me rastin e vizitës së nesërme në Tiranë të kreut të Vatikanit, Papa Francesku. Të ftuarit e tjerë janë përfaqësuesit më të lartë të xhamisë shqiptare në Toronto, imami dhe kryetari i këshillit të kësaj xhamie. Por në fillim do të transmetojmë një kronikë të shkurtër nga përurimi i ekspozitës personale të piktorit Elis Tarelli. Kjo ekspozitë u çel më 10 shtator dhe mbyllet nesër, pra më 21 shtator. Si djali i artistit Hytbi Tarelli, Elisi është një orë natyrshëm që fëmijë me Penelin, por fal shkollimit të lartë kanadez, ka krijuar një originalitet të spikatur, surrealist, me një qëndrim kritik ndaj antivlerave të shoqërisë së sotme. Në përurim, artistit nuk i munguan vizitorët, dashamirës shqiptar dhe kanadez, si dhe koleg artist të fushave të ndryshme, që nuk ngurruan të shprehen edhe për kamerën tonë. Unë të thosha se Elisi e ka filluar karierën e tij si piktor nga një bazë që quhet natyrë. Dhe ajo e ka ndihmuar jashtë masë duke i lënë mbresa si natyrë, ka arritur në kulmin e pasqyrimit natyrës me anë të panelit edhe të ngjyrave të tij, duke pikturuar natyrën në një formë me detaje dhe me ngjyra mjaft grafike dhe mjaft realiste dhe në të njëjtën kohë ka dhe një subjekt surrealist brenda kësaj pikture realiste. Do të thosha e ka ndihmuar që të kalojë në stadin tjetër që quhet surrealiste. E ka avancuar mendimin e tij duke kaluar një mesazh të mëtejshëm si artist. Dhe ai mesazh është që se ku shkojmë, ku shkon jeta dhe shoqëria jonë në të ardhmen. Çam ti mundu me bë, është shumë e thjeshtë. Kam lexuar në një libër pse vujnë njerëzit. E thotë se drita e universit është si një llamp në qoshet e një dhome. Edhe ndriçon dhomen. Në qovë se kapim një pejtë të holë edhe e vem një lampin, erësohet pak. Në qovë se kapit tjetë, erësohet ma e ma, dersa dhoma është e erë. Po drita nuk ka ndryshua e fare. So në qovë se filloj me i hekim këta një nga një, që njëna është greed, tjetëra është ignoranca, tjetëra është urrejtja, tjetëra është friga. Në qovë se filloj me i hekim këta gjana, drita do na ka me ba punën e vetë, vetëm ka me ardhë ne. Para disa vitesh, ai punonte me Biun për ca kohë, bënin moldin, bënin dhe ca gjera tjera artistike, po jo të mirë filta. Edhe një ditë më thot, Hyt Biu, ai u lodh nga kjo punë, që nuk kishte krijim të ri, ashtu si që e kishte ai pasionin, edhe një ditë bukur tha, pa i thënë gjëfare Hyt Biu, i kishte marrë veglat edhe i flaku aty, tha. Edhe tha, that's it, unë do iki, do vazhdoj endrën time. Kjo ishte dita, tha, që ai u kthye prapë në shkollë, tha, u kthye pasionit të tij. Ju mendoni se njeriu duhet ta ndjekë pasionin e vet? Patjetër. Patjetër, nëse ti nuk ndjek endrën tënde, nuk mundet që të avancosh. Domethënë që të shprehësh tërësisht vetveten. Anton do ta quaja Elisin sot me fat që ka arritur të gjejë mes të tjerëve edhe një sponsor shqiptar, sepse arti, siç dihet, në përgjithësi nuk mbështetet mjaftueshëm. Në fakt është të kënaqësi që të marrim pjesë dhe të jemi mbështetës të një eventi, një artisti shqiptar. Edhe puna këtu e tregon vetë që Elisi ka një talent. Jo vetëm volumi i punës, por edhe cilësia tregon dhe është shumë inspirues për çdo shtetë shqiptar. Një lajm shumë i rëndësishëm në lidhje me transmetimin e pasqyrës shqiptare.
duke filluar prej datës 6 tetor 2014, stacioni Omni 1 ndryshon oraret e transmitimit për disa programe etnike, përfshirë edhe emisionin ton pasqyra shqiptare. Siç shihet edhe në tabelën e shfaqur në ekran, transmitimi ynë i parë nuk do të jetë më të shtunave në orën 2, por të dielave në orën 3 pasdite. Gjithashtu, ndryshojnë edhe oraret e ritransmetimeve. Tani do të ketë dy të tilla, një të enjten dhe tjetri të premten. Për çdo paqartësi, ju mirëpresim të na kontaktoni. Nesër është 21 shtator, një ditë e zakonshme në kalendarin kombëtar të shqiptarëve, por që për shkak të një vizitori të rrallë që mbrin në Tiranë, do të mbahet me ngjatë. Siç është bërë tashmë e njohur nga burime zyrtare, në Tiranë mbrin nesër për vizitë një ditore Papa Francesco. Në avionin që e sjell nga Roma, Papa do të jetë i shoqëruar nga rreth 80 gazetarë reporter, pa llogaritur disa dhjetra të tjerë që do të mbrinë në Tiranë nga drejtime të tjera. Ajo që ka ngjallur shumë kureshtje në botë është fakti se Shqipëria është vendi i parë europian që Papa Francesco viziton që kurse u zgjodh në krye të Vatikanit. Se cili është programi i tij një ditor, arsyeja e vizitës dhe atmosfera e pritjes, për këto le të ndjekim bisedën që bashkëpunëtori ynë sateliti zhvilloi me të zotin e shtëpisë, im zot Rok Mirditën. Sigurisht ne jemi tani veç në atmosferë, nuk do të thosha të tensionuar, por dal nga dal, duke u rritur pak, sepse edhe pse deri tani punët janë duke shkuar të gjitha krejtësisht sipas projektit, pra sipas programit, megjithatë sikur afrohet koha, disi edhe ne ndjejmë veten pak më me të tensionuar, të them që një tension që përcjell zakonisht në ngjarje të tilla, nuk është një tension i jashtëzakonshëm, po mënoj. Janë disa pika kulmore, sigurisht, por sigurisht ajo kulmore për ne është ajo e meshes, si ajo do të kremtojnë në bashkëmëshim me IPSHB, kardinaj, IPSHB të vendas, pa tjetër të Shqipëris, vendeve të tjera të Evropës, me pjesëmarrje të një numrit të madhë të prifterive, popullit po se po, në sheshin Nën Tereza, i cili është në përgatitje të sipërm për këtë rast, për këtë moment. Dhe pastaj pikat e tjera të programit, të cilat janë gjithashtu të rëndësishme, qoftë ajo takimit me presidentin, pritja, qoftë me përfaqësuesat e komunitetit fetare, që është një gjë që Papa e ka kërkuar, domethënë në mënyrë eksplicite, sepse ai i jep një rëndësi shumë të madhe marrëdhënieve dhe biles ditën që e ka lajmëruar vizitën e tij këtu në Shqipëri, e ka një nëra motivet që ai ka paraqitur ishte dhe ajo harmonia bashkëtesa fetare në Shqipëri, që është një shembull dhe që sidomos sot është aq aktuale dhe aq e rëndësishme në tërsi, jo vetëm brenda Shqipërisë, jo vetëm brenda rajonit, por edhe maqer, edhe në hapësira botërore mund të thojmë, e që Shqipëria ka shërbyer si model dhe që urojmë edhe me nxitjen që do të na japë ati shaj, pikës parit herë ne i përshvive pra udhëheqësave të kishës katolike këtu në Shqipëri, por edhe me takimin që do të ketë me përfaqësuesat të komuniteteve të tjera, do të jetë edhe një nxitje e fuqishme e fortë që ne na inkurajoj të jo vetëm të vazhdojmë këto përpjekje për të rujt si dritën e sërë, si të në saj fjales, këtë harmoni fetare, por atë edhe ma tepër ta forcojmë dhe biles ta shtyjmë edhe ma tepër të shërbëjmë si model edhe të tjerëve në rajon. Njerëzit thonë, mirë, pse Papa në Shqipëri? Zakonisht Papa viziton një vend, kur në lidhje me një ngjarje historike kombëtare. Këtu në Shqipëri na nuk kemi këtë vit një rast të tillë. Megjithatë, Papa, edhe kjo është i ngacmon dhe i bën kurioz të tjerët. Përse? Nështë ta ka njëherë aty më shefet edhe një lloj që është njerëzore krejt xhelozie, domethënë vendi i parë ti është Shqipëria që Papa viziton, edhe ky Papa që ka arritur mrenda një kohë së jashtëzakonisht të shkurt, një publicitet domethënë jashtëzakonshëm në tërë botën. Unë përcjelli pak a shumë nëpërmjet internetit dhe reagimet e shtypeve të tjera, por Papa dashë Zoti me 21 shtator, ne në ora 11 këtu do ta shohim
duke na u heshur me eshin i rrethuam me të shumë të tjerë në sheshin Nën Tereza. Në Obor, në një pjesë shumë të bukur, në lulisën e bukur, vura re një karrige. Çfarë është kjo karrige, të lutem, në ambientet e kishës tuaj? Kjo karrige ishte karriga në cilën ka ndejur ati shenjën Pali i dytë para Muzeut Kombëtar gjatë përshëndetjes dhe pritjes i ka bëm nër masive populli, ku e kam përshëndetur edhe unë me atë rast. Dhe kjo është karrige në vërtet, është sjell atëherë së bashku nga Vatikani. Kuptoa se unë e kam rruajt me fanatizëm të themi, pa menduar as pak se kjo një ditë do t'i shërbej një paps tjetër. Por vetëm për faktin që kishte një vlerë historike në këtë veshtrim që e thash më parë. Por tani, kjo edhe ma tej, por rritet edhe po fiton një peshë rëndësie më të madhe, sepse këtë njëjtin korrik do të ulet edhe ati shenjt Papa Francesco. Dëshiroj të shfrytëzoj këtë rast shumë të bukur e të përshëndes të gjithë shqiptarët që jetojnë në Kanada, që unë në 18 maj pa të rastin të takoj një grup të madhë, një darë shumë solemne që ata përgatitin, dhe në këtë rast unë i falenderoj edhe një herë nga zemra për mikpritjen e cila është karakteristik me të vërtet e popullit tonë shqiptarë, pa dallim ku jetojnë. Duke i ruhet mbarësie të gjithat mirat në jetën e tyre. Ky segment mundësohet nga Dean Myers. Për oferta, kontaktoni Besmirin, menaxheri makinave të reja, 3180 Dufferin Street, paksa më në jug të Yorkdale. Hapësirën e segmentit tonë të tretë ja kemi kushtuar dy përfaqësuesve të xhamisë shqiptare të Torontos. Ata janë Imam Muhammed Osmani dhe kryetari i këshillit Zotri Nexhmi Aliu. Pas dy javësh, komuniteti musliman këtu në Kanada do të festojë Kurban Bajramin dhe informacioni që do të ndiqni në vazhdim ka të bëjë pikërisht me këtë festë të rëndësishme të kalendarit islam. Të nderuar besimtar, vëllezër dhe motra, Zoti i thot në Kur'anin fisnik: dhe dijeni se tek Zoti nuk shkon as mishi, as gjaku i kurbanit, por tek Zoti arrin devotshmëria juaj. Prandaj Zoti ju anonstroi kafshët që të falenderojnë dhe lartësoni emrin e tij, për çka ju ka drejtuar dhe përgëzoi bamirësit. Festat e muslimanëve janë të pakta, por ata që janë kuptim plotë dhe të veçanta. Ashtu si Fitr Bajrami vjen më njëherë pas përfundimit të Ramazanit, edhe Kurban Bajrami vjen pas kryerjes së kushit të pesë të fesë islame, pra haxhit. Haxhi simbolizon unitetin e muslimanëve, nërsa kurbani tregon gatishmërinë e tyre për sakrifikuar për hir të madhit Zot. Historia e kurbanit është e vjetër sa edhe vetë njeriu. Kurbani daton, sikur se na tregon Kurani fisnik, që nga Ademi alayhiselam, njeriu i parë në tokë. Në Kur'an thuhet: "Lexoj o Muhammed saktësisht ngjarjen e dy bijve të Ademit. Kur ata bën nga një kurban, njërit ju pranua, kurse tjetrit jo." Ky ajet kuranor na bën me dije se nga sinqeriteti i vendimit apo niyetit varet pranimi i veprës. Për rjedhoj kurbani i një personi mund të pranohet, kurse i të tjetrit të mos pranohet. Një shembull tjetër ku përmendet kurbani është rasti i Ibrahimit alayhiselam me birin e tij Ismailin alayhiselam. Ibrahimi i tha: "O djali im, kam parë në ëndër se duhet të të flijoj." Gjatë gjithë historisë, çdo popull e ka pasur detyrim thirrjen e kurbanit në emër të Zotit. Për çdo popull ne kemi caktuar një dispozit që ata të përmendin emrin e Allahut gjatë flijimit të kafshëve, që ai ua ka urdhëruar për ushqim. Historia e thirrjes së kurbanit ka vazhduar edhe me profetin Muhammed alayhiselam dhe ummetin e tij. Në Kur'an thuhet: "Andaj falu vetëm për Zotin tënd dhe thirr kurban." Pejgamberi alayhiselam ka thënë: "Gjëja e parë që ne bëjmë në ditën e Bajramit është të falurit e namazit të Bajramit. Më pas kthehemi në shtëpi dhe therrim kurban." Kushdo që vepron kështu ka vepruar sipas sunetit apo traditës time. Të nderuar besimtar, ne shqiptarët musliman e kemi kuptuar shumë mirë këtë përësi hinore. Thuaj se për çdo vit kemi therrur kurban dhe me këtë vepër humane kemi treguar se ne seriozisht mendojmë edhe për të tjerët. Edhe këtë vit xhamia jon organizon thirrjen e kurbanëve për në trojet etnike shqiptare. Vlera e kurbanit për këtë vit është $180
dhe me mjetet e grumbulluara do blien kurbanët dhe të njëjtit do të therren për ju. Pra Allahu u apranoft kurbanët. Për pagesën e kurbanëve paraqitemi te këta persona: Arif Murati, Behadin Qafreshi, Bedri Bilikbashi, Nuri Sefkiu, Nezmi Aliu dhe normalisht edhe këtu te xhamia. Kurban Bajrami këtë vit pritet të jetë me datën 4 tetor 2014. Nëse do ke ndonjë ndryshim të datës, do të mundohemi që t'ju lajmërojmë paraprakisht. Namazi i Sabahut dhe i Bajramit do të falen në Capital Banket Center, në këtë adresë, 64-35 në Dixie Road në Mississauga. Namazi i Bajramit do të falet në ora 6:45, ndërsa i Bajramit do të falet në ora 8. Pra, edhe njerë gëzuar festa e Kurban Bajramit në emrin tim dhe në emër të gjithë besimtarve musliman. Për detalet në lidhje me darkën e Bajramit, do t'ju fletë kryetari i Këshillit të Xhamis, Nezmi Ali. Të nderuarë bashkat dhetare, të nderuarë spektatorë të pastyrës shqiptare, në emër të Këshillit Ekzekutiv, si dhe bordit drejtues të Xhamisë, ju bëj ftesë të na urdhëroni të vini në këtë eveniment madhështor të Kurban Bajramit. Edhe kësaj radhe, ky manifestim do të mbahet në lokalin e njëjtë, në Capital Banquet Hall, të cilën e ceki edhe imami ynë. Për biletat, do të paraqiteni në këto emra të çfaqur në ekran. Biletat për të rritur do të jenë $45 dhe për fëmijët $20. Pasi kohën e kemi tepër të kufizuar, në darkën e Bajramit do t'ju njoftojmë më shumë në lidhje me aktivitete dhe progresin e xhamisë. Pa humbur kohë dua t'ju përmend për ata ose ato të cilët nuk e kanë paguar antarësinë për 2014-ën, ju lutem bëheni pagesën sa më parë, pasi 2015-a është në prag të derës. Si përfundim, dua t'ju përshëndes, përzemërsisht ju uroj Bajramin të gjithë besimtarëve, gëzuarët ju gjeje dhe për shumë vite gëzuarë me antarët e familjes, me gjithë të afërmit e zemrës tuaja dhe për shumë vite së bashku e festofshim gamot, gëzuarë. Të dashur teleshikues të pasqyrës shqiptare, një mënyrë për të mbështetur emisionin ton është edhe duke i shtuar koleksionit tuaj filmik ciklin dokumentar me 3 pjesë mrekullisht shqiptare, prodhim i stafit ton në Toronto dhe Tiranë. Dokumentari sjell 17 vende dhe qytete shqiptare me vlera historike dhe turistike. Porositë pranohen nëpërmjet emailit. Çmimi $35 vlen deri më datën 30 shtator dhe përfshin edhe dërgimin me post kudo ku jetoni në Kanada apo Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ky segment u mundësua pjesërisht nga Besi Auto Collision, riparime nga përplasjet, kondicioner, sisteme elektrike dhe shumë shërbime të tjera në kohë dhe me cilësi. Nesër në orën 9 të mëngjesit, iftojmë abonentët e kablit Rogers të nëndjekin në emisionin tjetër shqiptar, Albanian Waves. Stacioni ku transmitohet kjo emision është Rogers TV, kanali 10 ose 63, në varsi se ku jetoni saktësisht në Greater Toronto Area. Faleminderit për vëmendjen dhe miru pafshim të shtunën e ashme.